Megjithëse janë marrë masa drastike dhe bëhen kontrole të befasishme në basenet ujore në vendin tonë, përdoren ende metoda të jashtëligjshme për gjuetin e peshkut. Liçeni i Ulzës monitorohet nga strukturat vendore e të institucioneve të tjera që prej hapjes së gjuetis, e cila konsiston me përfundimin e periudhës së shtimit natyral të peshkut në këtë basen ujor. Drejtues të njësisë administrative Ulës, inspektori vendor i peshkimit, inspektori inspektoriatit shtetëror të peshkimit, përfaqësues të organizatës së menaxhimit të peshkimit Ulës dhe inspektori i zonës nga policia e shtetit kanë kryer vazhdimisht kontrolle në këtë liçen për të parandaluar gjuetin e paligjshme. Por ky grup task force kërkon bashkëpunimin e qytetarëve pasi është e pamundur të mbahet në kontroll të plotë situata, duke qenë se shkelësit e ligjit monitorojnë lëvizjet e grupit dhe shfrytëzojnë kohën kur task force largohet. Ky peshk i llojit krap që dyshohet të ketë ngordhur si pasojë e shpërthimit të ndonjë lëndë plase është dëshmi e papërgjegjshmërisë njerëzore për të dëmtuar në këtë mënyrë gjallësat në këtë basen ujor. Po ashtu autoritetet paralajmërojnë se do të vijojnë kontrollin me grupe të shtuara si nga uji, ashtu edhe nga toka, dhe se të gjithë ata që ushtrojnë gjuetit të paligjshme do të përballen me ligjin.